Ndërkohë, disa kilogramari i keni fituar nga karateja. Po i kon 20 kg i kon, 20 kg i kon, dhe me ka ton 20 kg duhet një dhe doma mi stolis me medalje dhe me diploma, diploma kon ja bëj ke në në emra me t'i shpo shpiti dhe kësa diploma ki mëj për dit me tashit ka një fli. Mirë kjo.